Çfarë po ndodh kështu? Zbrazen spitalet në Greqi, hyn në fuqi ligjëri. Kush nuk vaksinohet ikën nga puna, ja çfarë po ndodh? Ditën e sotme në Greqi ka hyrë në fuqi masa e pezullimit nga puna për punonjësit e pavaksinuar në sistemin e shëndetësisë. Rreth 10.000 punonjës të këtij sektori nuk e kanë marrë ende vaksinën dhe me ligjin e ri ata do të pushohen nga puna si për mbrojtjen e tyre ashtu edhe për mbrojtjen e pacientëve për të cilët kujdesen. Nga ky proces do të lindin shumë boshllëqe në sistemin shëndetësor, të cilat pritet përcaktohen me saktësi në 48 orë të ardhshme. Ministri i Shëndetësisë e quajti me rëndësi këtë proces, duke theksuar se stafet mjekësore duhet të binden të vaksinohen. Qeveria ka hartuar një plan që përcakton se si do të vendosen infermierët dhe mjekët e vaksinuar në mënyrë që të plotësohen boshllëqet e krijuara në disa qendra shëndetësore.